Deri më sot s'më ka mungu gjo. Kam pas një babë rruga shtanë jetën tu luftu për ne, mos me na mungu asnjë sen. Dhe jam rrit me gjithçka të mundshme. Kam kenë Ai djali që kishte shumë besim te unë, në gjithçka. Po kohëve të fundit e kam mërzit. E hupi besimin për gjana që i ka mosha, s'bohet fjalë që atë moshë që çdokush i kalon. Unë kurrë s'kam bërë gjë për ta. Kurrë. S'kam bërë diçka të madhe për ta. Kam qenë ai tipi që i kam lënë gjërat mas doret. Domethënë çdo gjë që unë e kam deri më sot e kam prej tij. Ka ecë ai për punë të mia, ndërkohë që u do të me ecur. Ka bërë gjithçka për mu, nga ma e vogla te ma e madhja. Para se me hi këtu, çdo punë e jemja, çdo gjë e jemja ka kenë mrapsht, për fajet mia. Kam ditë ku jam, kisha tana hallet mi shpinë, dhe kam hi në momentin më të gabum të jetës teme, sepse nuk isha i qetë. Po atëherë erdhi mundësia, dhe ta lësh një mundësi të tillë me ik, ishte gjynah, sepse është mundësi e jetës. Po mblodha forcat, i lash punët siç ishin, edhe erdha këtu. Dhe kam ardhë vetëm me e bo krenar atë njeri, me bo diçka për atë njeri. Dhe unë këtë këtë Big Brother unë ja dedikoj atij, nuk kam ardhë për veten teme. E krenar për ty është bravo qoftë. I kërkoj falje për çdo lot të dyve që kanë nxjerrë për mu. Dhe i them që do i bëj krenar. E s'ta thënë me ta bo qefin, për të treguar.